Për të diskutuar më gjërësisht rreth operacioneve të policisë kundër kanabisit, unë do të kem në një lidhje të drejtë për drejtë, ish drejtuesin e lartë të policisë së shtetit, zotin Arben Hajdar Mataj. Ju përshëndet, zotja Hajdar Mataj. Përshëndet edhe ju. Për para bisedës ne kemi ndjekur edhe një deklaratë bërë nga kryeministri Edi Rama, i cili flet për rezultatet e sateliteve, ku përmend edhe problematika që mund të evidentohen ndër të cilat edhe toka që janë të mbjella me lëndë narkotike, konkretisht me kanabis. Cili është komenti juaj si fillim? Dëgjova dhunat e komentin e kryeministrit edhe atë prononcimin që do shtohet të satelit falas, po këto janë më shumë propagandë, do thosha unë, sepse në aspektin e ndërtimeve pa leje, qoftë se ka pas përkushtim për t'i parandaluar, normalisht që territori i Shqipërisë, ose aq më tepër për hartën e përmbytjeve që thotë, territori i Shqipërisë shikohet edhe me Google Map, pa nevojën e satelitëve. Megjithatë, kjo nuk është gjë e keqe nëse është ashtu siç thotë kryeministri, pa përjashtuar propagandën dhe ato që do t'i shesi publikut sikur ne po bëjmë nomin punë tonë edhe në shumë dy satelit. Me gjitha të të rikthejemi asaj që ju sa po thatë përsa i përket problemit e kanabisit. Ne si vend nuk kemi qenë asë një dit imun dhe mjëve se kanabisit. Me vitet të ndryshme ka pas edhe po them rritje se ullje të sipërfaqeve të parcelave të kanabisit, po jo që ne kemi qenë do njëherë vend që e kemi eliminuar tërësisht mjellën e kanabisit. Sasia e këti viti që mund të duket në sytë publiku që është të shtuar, mendoj që ka të bëjmë atë se në tani kemi një përvoj të gjatë, si po them ne, ose ban shumë policjeshtit e të analizat e saj, që vitet elektorale gjithmonë kanë problematik përsa i përket qitha llojet e aktivitetit e trafikimit të drogave dhe rritjes nivelit e kriminalitetin përgjithësi. Mendoj që edhe ky vit, që ishte vit zgjedhor, i jep mundësi grupeve kriminale për shkak të angazhimeve që ka policia e shtetit, për shkak të asaj që nuk ka ndoshta vëmendje në momentin e parë, sepse tani jemi në fazën e korrjes kanabisit. Pra, nuk është që ne kemi kapur këto parcela në momentin e parë, momentin e mjelljes. Po, kuptohemi drejt. Pra, jemi në një fazë kur është mjellë dhe për pak merët prodhimi i lëndës narkotike. Ju kuptoj, në fakt, momentalisht e kësa ne jemi duke biseduar së bashku, janë disa operacione të cilat vjojnë, të tjera të cilat kanë vjuar gjatë këtyre ditve, konkretisht në Kruj, në Elbasan, në Shkodër, madje edhe në Himar. Pra, si pas jush, kjo nuk është asë që në fushat, asë që në punë organizuar e vazhdueshme, por thjesht ndoshta një procedurë që kryhet në vite elektorale, si që e përmendet, me qënë se sa po u përmbyll një i tjilë. Ideja është qovë se ka këtë sasi, po them qovë se marim me vitin e kaluar, ka një sasi matë shtuar të ose një numër matë matë parcelave të mjellur, unë mendoj që grupët kriminale shfrytëzojnë vitet zgjedhore për këtë loj aktiviteti kriminal. Për shkak të angazhimeve që policia shtetit ka përsa i përket procesit zgjedhor, sepse fillon 3-4 muaj para që merret me trajnime dhe është shumë angazhuar në procesin zgjedhor, pavarësisht se mendimi im është i kundër që nuk duhet të përfshihet kaq shumë policia në procesin zgjedhor, por ligji kështu ka zgjedhur. Po. Tani, kjo ka bërë të mundur që të rritet ndoshta sasia këtë vit, krahasuar me një vit më përpara, të paktën në ato raportime që ne kemi parë publikisht. Është masë normale që këto aksione të përshëndetet në qofë si janë reale, do them në qofë si janë reale sepse fatkesisht ka momente kur abuzohet me shifrat, si në rastin kur mund gjinden 100 raj kanabis dhe raportohet si kur janë djek 1000 raj, 2000 raj, ato. Dhe si në rastin tjetër, kur mund gjinën 2.000 raj dhe azgjësuar 100 dhe thonë që azgjësuar 2.000 raj, kjo në qovë sa është reale, është gjo shumë e mirë dhe mendoj që ka ndikim pozitiv në luftën kundër trafikimit dhe lëndëve narkotike. Ju kuptoj, zoti Hajdar Mataj, ju e përmendët, janë operacionet të cilat ndërmeren pikërisht në këtë periudhë, me qënë se nis tashmë edhe korrja e lëndës narkotike, dhe mund temi është ajo faza finale për para se vjoj tharja apo edhe përpunimi saj. Me gjitha të, ka pasur edhe një tjetër aksion, me disa të arestuar në Elbasan, ku 27 persona u vendosën në pranga.
Si pas jush, arestimi i këtyre personave a ndikon më pas edhe në goditjen të pakton të rasteve të tila, si që është ajo e aksioneva e po e zbulimit të tokave me lën narkotike të cilat mbilen aty, apo thjesht personat të cilat arestohen janë persona që mund të kenë funksione dytësore, tretësore dhe nuk janë ato kokat e grupit që mund të ndikonin edhe tek operacionet e më passhme të cilat konsistojnë në luftën kundër lëndëve narkotike. Pavarësisht nga ajo që i përcjellët publikut, një aksion shumë i bujshëm dhe shumë i marrë, unë kam shpreh skepticizmin tim në aspektin e aktivitetit ose sakta janë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal, se ndrysh është një njëri që mund ketë dy doza që shet ose mund jetë përdorues, dhe ndrysh është ai që bën këtë organizimin dhe është koka e trafikimit. Në të gjitha ato emra që ne e pam në Elbasan, aq mund të përdi që qyteti Elbasanit është problematik, nuk është sot problematik, po ka shumë vite ndërkohë që është problematik për sa i përket kryesisht trafikimit të lëndë narkotike të heroines dhe kokainës, për shkak të pozicionit një geografik, sepse është në qendër të Shqipërisë dhe ka mundësi për shpërndarjen e të gjitha drejtimet e territorit të Shqipërisë, do thotë. Është rrugë kalimi, si më thonë, është qytet i favorshëm për lëndët narkotike. Në të gjitha ato emra që unë po thosha, na rezulton që është në një që realisht, si nga mediat, si nga informacionit të ndryshme që mund kënë policia o prokuroria, rezulton që tjetë në peshki madhë, ose një nga kryesor të grupeve të organizimit të trafikimit të lëndë narkotike. Okej, janë 27, 52 mosu nga bofësha ishin u dhe arrestet, tjetë janë kërkim. Tani, skepticizmi im është se të shofim kur të përfundoj gjykimin e të gjitha shkallët, sepse ne jemi vetëm fazën e parë, shkalla e parë, është dhënë mos e sigurisë, do apelohet mos e sigurisë, tani do presim se si do përfundojnë. Dhe inshalla ne si publik dhe si media jemi të vëmendshëm që ta shohim realisht përfundimin e këtij operacioni. Se sa do përfundojnë prova hekura dhe se sa prova ka policia e shtetit, bashkë me prokurinë, për të denuar këta personat e cilat janë arrestuar tashmë në Elbasan. Mos jelim thjesht në momentet e para, se jemi mësuar gjitha të grupe kërminore. Ju kuptoj, unë më tepër po pyesja për paktën këtë lidhje logjike që u bë një operacion madhor në cilin u arrestuan 10 persona, nga ana tjetër vijuan në pas edhe aksionet kundër aksionet për zgjësimin e lëndëve narkotike, pra kundër këtyre lëndëve. A shihni ndonjë lidhje me njëri tjetrin që si fillim arrestohen persona të dyshuar dhe më pas nis aksioni për zgjësimin e lëndëve të tilla? Nuk mendoj që kanë lidhje me njëna tjetër në kuptimin lidhje drejt për drejtë. Po. Në aspektin e punëve dhe të programimeve që bën policia e shtetit, sepse të kuptohemi drejt. Arrestimi në Elbasan është bërë siç pretendohet nga një punë dyvjeçare, pra ka njësë një procedim penal më përpara, janë marrë në përgjim veshgim në ato metodat e hetimit proaktiv, dhe pastaj është bërë goditja. Kurse veprimet e policisë shtetit tash janë si rezultat i një planit mirë fillt masash që merr policia e shtetit kryesisht në këto periudha për azgjësimin e bimëve narkotike konkretisht të hashashit. Por ka një gjë. Grupet kriminale unë mendoj që i kanë parapri aktivitetet e tila sepse ne tani kemi shumë kohë që në Shqipëri kemi dhe përdorimin e ambjenteve të hapura, siç mund të jenë parcela në pyll, në zona shumë të thella, dhe të ambjenteve të mbyllura. Mund të jenë banesa, mund të jenë tunele të ndryshme, mund të jenë sera, pra... Por ju thoni që edhe metodat janë sofistikuar, ju gjithmonë mund të jenë toka të cilat janë të hapura, ku mund të mbillen lëndë të tjela. Pa shumë kohë që në Shqipëri po përdoren, dhe tani ajo që quhet prodhimi i kanabis nëpërmjet llampave, që pa tjetë drejtojnë ambjetet mbyllur, që në fundit ka pas edhe berati një serë, që bilesu goditën e disa punës policijat përfshirë, ka pas shpia në Tiranë, me ndoj që do ketë në tërë Shqipërinë ka, sepse dhe grupet kriminale e ka rrinë shumë të sofistikim, do thoshtë nga unë, dhe është me letë për ta, se sa në një teritor për shkak të dhe satelitve, që thotë edhe kriminisë, se i gotetë satelitë.
Zotja Ajdar Mataj, pak dit më parë, një ngjarje rënd tronditi Shkodrën, ku vran bab e birën nga Duka Gjini, ata u ekzekutua në prit, pasi dyshohet se Gjok Gura, si shkryeplak dhe punonjës policie, ka denoncuar ndonjë rast të kultivimit në Duka Gjin. Për të ndalur pak edhe tek efektivët e policisë së këtyre zonave, sa të përfshirë janë ata? Jo, ne nuk është që kemi ndonjë informacion të sakt, ose as nga media dhe po them as nga burimet e tjera. Dyshohet që indjeri është vrarë për shkak sepse ka dhënë informacion mbi kultivimin e lëndë narkotike në atë zonë për shkak se ka pas një funksion. Nuk po flasim për rastin konkret, ndoshta duke nisur nga ky rast për ta përgjigjësuar se çfarë ndodh, sepse ka edhe raste siç ishte një tjetër operacion në Shkodër, konkretisht Malsinë e Madhe, ku arrestuan disa policë lidhur me ngjarje të ngjashme. Të kuptohemi drejt, dhe punojësit e policisë shtetit shqiptar nuk janë imun, sepse s'ka mundësi të jenë imun ndaj kompromentimit dhe ndaj përfshirjes së tyre në aktivitetet kriminale. Problemi shtrohet nëse sa janë ose në çfarë niveli është përfshirja e punëzve të policisë në aktivitet kriminal, në çfarë dalloj pozicioni. Si në pozicionin informatorit që njofton grupet kriminale për operacionet, si në veprime konkrete. Pra, ideja është që fatkesisht të vitet e fundit dhe unë do të them dhe nuk do rresh duke e thonë që viti 2016 ka qenë viti mai zi në periudhën e realizmit për policinë e shtetit. Në ndërtimin dhe tahirit, kur policia arriti dhe inkriminua në tërsinë e saj dhe gjitha nivellit e saj në kultivimin e lëndëve narkotike. Kjo do jep efekt shumë të madh në këtë strukturë, pavarësisht se sa mundohen dhe sa përpiqen, leadershipi dhe drejtuesit e policisë shtetit që ta godasin të fenomen, ose edhe SHCBA-ja që është një institucion që merret me veprat penale të policisë, të punëzit policisë shtetit. Tani, duke parë gjithë këtë, por kuptohemi drejt që t'jemi sa më real, në të gjitha kohrat punojës të përfshirë, ose që kanë ndihmuar grupe kriminale ka pas, dhe mendoj që do ketë. Ideja është se në çfarë niveli, sepse një punës policie që ka për detyrë të mbikëqyrë një zonë të caktuar, po themi, dhe nuk raporton për një parcel me kanabis, ngelet vetëm aty problemi. Në qoftë se drejtori i tij që ka një qark të tërë në mbikëqyrje është i lidhur me grupe kriminale për pjesën e kultivimit, atëherë është shumë problem. Është shumë problem sepse duhet por ka të paktën një hetim deri më tani se në ç nivel janë të përfshirë efektivët e policisë në ngjarje të tilla. Tani nuk mund të ketë kështu si thosh definicione përfundimtare që ky nivel dhe do të thotë. Janë rast pas rasti se ndodhin siç ndodhin Shkodër që po. U goditën 13 policë, nuk e di, edhe unë aty kam ato pjesë të mia të skepticizmit në aspektin sepse unë jam kategorik ndaj këtyre gjërave që bëhen për bujë dhe për t'i ofruar publikut, për t'i shqyrë publikut me informacion. Sepse dy nga ata punojnë policie, pozicioni i tyre i funksionit e njoh personalisht nuk ka të bëjë fare me kultivimin e lëndëve narkotike. A më kupton? Në e qartë. Pra, kështu që në këtë aspekt unë mendoj që ne duhet jemi në goditje real dhe konkret dhe të jemi të bazuar në fakt dhe në prova. Kurse kështu që unë nuk mund të them se në çfarë niveli janë. Ka nivele ndryshme, pozicione ndryshme, ose ato pozicione pune që lidhen realisht drejt për drejt me aktivitetin kriminal dhe me grupet kriminale që kanë bën që kanë bën kryesisht me trafikin me gjitha llojet e drogave. Pra, se po themi një punës që ruan objektet, nuk ka lidhje me një nuk funksion i tij organik, nuk ka lidhje me një që merret me trafikimin e drogës. Është qartë, po. Pra, është një punës që ose mbikëqyr zonën, që është punojës i policisë, ose inspektori zonës i hetimit që bën verifikimin edhe gjithë dokumentacionin. Pra. Kjo është ideja. Ju kuptoj. Shohim shumë shefa që kanë pasuri që nuk justifikojnë me të ardhurat e tyre. A duhet të përshpejtoj vetingun në polici për të larguar këta persona nga sistemi? Dëgjoj tani, duhet jemi, thash, duhet mundohemi që t'jemi konkret dhe praktik ne. Unë e kom thënë dhe herët e tjera, si, kush është ky njeri që e verifikon pasurin një punës i policisë? Pra, në që kuptim,
në qovë se marim një punës policie, që ka një jetë, ka një brez, është 30 vjetë punë, që ka ndërtu një banes, pa. Jo ati, po asil as vete diramës që është kryeministri, t'ja kërkosh faturat e vitit 96-97 dhe në 2003-2004, nuk ka ku i merë faturat që ka blerë materialit të ndërtimit që ka ndërtu banesë. Pra nuk ke se si argumenton, dhe këto është dhe gjuhë t'i e shtrigave për mua. Po mirë, nuk flitaj gjithmonë vetëm për ndërtimin e një shtëpie, sepse ne në fundin Shqipëri jetojmë, pavarësisht funksioneve, pak a shumë e njohim njëri tjetrin. Flitet ndoshta edhe për pasurit të cilat u përkasin shumave shumë të larta, që nuk bëhen dot një pozicion të tillë. Kemi një përvojë shumë të tillë se për një kontratë 10 milion vjetra banese janë larguar prokurorët nga vetingu. Pra, tani, në qoftë se ky realisht do jetë konkret dhe praktik, si e ose transparent dhe të ketë mundësi dhe të merren parasysh disa fakte reale në argumentimin e atyre pasurive ose pronave ose që mund të kenë punësit policisë, mund të jetë në rregull. Por unë do thosha që imagjino policia shtetit sot ka rreth 12.500 punës. Pra me një trup gjyqtarësh dhe prokurorësh kemi 6-7 vjetë që s'kemë marrë vitingun, imagjino se sa do vënojnë praktikisht vitingu, po themi policishteti. Imagjino në qëfar trusnije dhe në qëfar vorbulloj futim ne këta njerëz për shkak të kësaj gjoje. Dhe sa do t'jenë ata në të vëmendshëm ndaj punës dhe funksionit tyre si pas ligjit dhe sa do jenë të vëmendshëm duke u marrë me problemet me gjithë dhonat, me gjithë dokumentat, me gjithë ato që pa imaginon e qëfar burë. Atëherë vjet në diskutimi gjithë procesi vetingut, ashtu si që u vunë në diskutimet e përgjyqtarët e prokurorët. Për mua është një proces politik i cili u iniciu nga Gjafa, Gjoja, si kur po kojnë. Ju kuptoj, pra ju e një dyshues ndaj vetë procesit, pa undalur tek element specifik. Edhe diçka tjetër, zotja Ajder Mataj, sot zonat ku mbillet kanabisi masivisht janë thuajse të identifikuar edhe nga banorët të zonave pranë tyre. Pse nuk ndërhyet? Mos kjo kalon për te forcës që ka policia në vendin ton, ka një munges të vullnetit politik për të realizuar diçka tjil? Dijo, vullneti politik në të gjithë aspektin e parandalimit të aktivitetet kriminal është i pari. Dhe kur themë është i pari, është për përmendimin të është i pari dhe është i vetmi. Sepse është vetë politika që gjithë aktivitetin kriminal me mënyra, me forma dhe me ligje e jo është në Shqipëri. Kur themë dhe me ligje sepse shkon parlament një ligjë për një person, pa mërësi se nuk këtë dhjuhet emri, e gjithë po them, konkurenca ati biznesi dhe nesi si qytetar shqiptar, që e shofim nga mediat, e dim që ligjë është bo për një person të til. Pra naj po them, vullneti politik është parësori dhe në aktivitetin kriminal. Dhe në aspektin ku unë thash 2016, mos të harrojmë se ka qenë vullneti politik, ka qenë vullneti politik që Tahiri e ka kanabizu Shqiprin. Pra ka qenë vullneti politik i krejt politika sa sajkua, dhe i kriministit ta sajkua. Pra, dhe në parandalimin aktivitetit kriminal, është vullneti politik, të japit e drejta dhe kompetenca policishtetit, dhe të ketë një vullnet politik, të shikosh të gjithë aktivitetit kriminal minimumi 6 mujë dënë që të minimizohet. Por, është vetë politika që emron persona me rekordi kriminalin, dikon dhe i dikton edhe leadershipit policis, që të emroj në këte post ose në atë post njerë që lidhën me politiken dhe me krimin, sepse krimin po ushqen politiken. E qartë, unë ju falenderoj, zoti Ajder Mataj, për intervistën edhe në kushtet në të cilat ju ndollët teksa ne realizonim atë. Faleminderit, ju përshëndes. Faleminderit dhe ju.